Të nderuar teleshikues, ju përshëndes të gjithëve dhe mirë se vini në këtë edicion informativ këtu në televizionin Klan, ku do t'ju njohim me disa prej zhvillimeve kryesore. Komisioni i vetingut ka konfirmuar sot në detyrë drejtuesen e prokurorisë për krimet e rënda Donika Prelën në dy kriteret e rivlerësimit, ato të pastërtisë së figurës dhe aftësive profesionale. Prela u gjet e përshtatshme për të vazhduar detyrën. Por problem sipas relacionit ishin shmangja nga taksat e bashkëshortit të saj, duke ngjallur reagimin e përfaqësuesit të operacionit ndërkombëtar të monitorimit. Kujtojmë se një javë më parë komisioni e shtyu dhënien e vendimit për Prelën, ndërsa pas seancës së sotme drejtuesja e prokurorisë për krimet e rënda nuk e ka komentuar vendimin. Trupi gjykues i përbërë nga Roland Ilia kryesues, Olsi Komici antar dhe Valbona Sanxaktari relatore vendos konfirmimin në detyrë për subjektin e vlerësimit zonjën Donika Prela, drejtuese në prokurorinë e shkallës së parë për krimet e rënda. Ndaj këtij vendimi mund të ushtrohet ankim pranë kolegjit të posaçëm të apelimit dhe komisionerit publik dhe ose subjekti i vlerësimit 15 ditë nga data e njoftimit të vendimit të komisionit. Kur kanë mbetur edhe 3 ditë nga afati për aplikim në prokurorinë e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, ambasadori i Bashkimit Evropian u ka bërë thirrje prokurorëve të kandidojnë. Pas një takimi që pati me prokuror dhe gjyqtar, ai tha se shumë shpejt Shqipëria do të ketë institucione të reja të drejtësisë, por edhe një gjykatë kushtetuese funksionale. Sipas ambasadorit, reforma në drejtësi është komplekse, por Bashkimi Evropian po e ndjek nga afër. Deri tani, për të qenë pjesë e prokurorisë së posaçme, njohur si SPAK, kanë aplikuar vetëm 12 prokuror për 15 vendet vakante. Gjykata e krimeve të rënda me kërkesë të prokurorisë ka sekuestruar pasurinë e biznesmenit Admir Hoxha. 43 vjeçari është shpallur në kërkim si personi i cili ka ideuar dhe financuar ngritjen e laboratorit në Has, i shkatëruar gjatë operacionit Volvo 4. Pasurita e Admir Hoxhës i shpallur në kërkim si ideator dhe financues i laboratorit të drogës në Has, i shkatëruar gjatë operacionit Volvo 4 janë sekuestruar nga prokuroria. Gjykata e krimeve të rënda pranoi kërkesën e akuzës për bllokimin e resortador, i cili ndodhet në Rinas dhe një makine. Këto pasuri sipas prokurorisë dyshohet se janë produkti i aktivitetit kriminal të Hoxhës, kryesisht në trafikun e drogës. Këto pasuri nuk mund të tjetërsohen nga pronari deri në një vendim tjetër të gjykatës, i cili mund t'i konfiskojë apo t'i lirojë nga sekuestro. 43 vjeçari, i cili ende nuk është arrestuar sipas prokurorisë, ka organizuar punën për ngritjen e laboratorit në Has. Ai është personi që ka takuar në hotel Ador kosovarin Xhemal Sala dhe 2 turqit Iskander Saleh dhe Nedxhet Cesuroglu. Ky i fundit u gjeti i vdekur në Prishtinë 2 muaj më parë. Këta persona kanë sjellë në Shqipëri lëndën e parë për prodhimin e heroinës dhe kokainës, ndërsa Admir Hoxha kishte ngritur të gjithë infrastrukturën në një shtëpi në Has. Në bashkëpunim me njëri tjetrin, ata kanë bashkërenduar punën për prodhimin e drogës. Një 43 vjeçar ka lajmëruar policinë e Tiranës i alarmuar mëngjesin e sotëm pasi kanë tentuar 5 herë ta qellojnë me armë zjarri për ta vrarë. Familjarët e tij ndërkohë dyshojnë se sulmi është bërë për hakmarrje. Ky është vendi ku një person i pa identifikuar ka qelluar të paktën 5 herë drejt Edmond Kallarit, në kohën që ky i fundit po drejtohej drejt banesës së tij. Ngjarja ka ndodhur në rrugën 5 Maj në kryeqytet rreth orës 6:30 të mëngjesit të së hënës, kur 43 vjeçari kishte dalë për të bler bukën. Ai ka treguar në polici se është ndjekur nga një person që ka qelluar disa herë në drejtim të tij, por fatmirësisht nuk ka mbetur i dëmtuar. Por me ble bukë. Kur ka kthy ka shti herë, kjo kthy to paci u ka duk si shashk. Në gjumë krismën e në dulëm gjithne, se unë gjurë në ky mbran bërtiti. Për familjarët e Kallarit, atentati ka lidhje me një ngjarje të ndodhur 3 vite më parë ku humbi jetën një 17 vjeçar në landfillin e Sharrës. Prokuroria në atë kohë akuzoi 43 vjeçarin Kallari që ishte shoferi i ekskavatorit, por gjykata e shpalli të pafajshëm pasi nuk gjeti prova. Në skinë Sharrës shamot me njeri, vetëm punë aty ne ka qenë sa ata po ishin në msall gjyqit që dum gjakun dhe të marrin gjakun. Policia thotë se po e heton ngjarjen, por ende nuk ka një pistë të qartë.
Zbardhen fakte rënqethëse për ngjarjen që ka tronditur Kavajën. 14 vjeçaria, e cila ka rënë prej abuzimit seksual të bashkëmoshatarëve të saj prej 3 muajsh, shantazhoi përmes videove intime nga adoleshentët, të cilët u lanë në burg nga gjykata. Dëshmia adoleshentëve që akuzohen se kanë përdhunuar 14 vjeçaren kanë qenë në kufite të pabesueshmes. Gjithçka ndodhte pas përfundimit të mësimit, mësohet se adoleshentja kishte simpati për një nga të akuzuarit. Fillimisht ajo është takuar në shtëpinë e një shoku të tij, ku kanë kryer marrëdhënie, ndërkohë që gjithçka është regjistruar me celular. Më pas me anë të videos, djemt shantazhonin 14 vjeçaren duke kërkuar marrëdhënie seksuale. Vajza për rreth 3 muaj ka qenë prej abuzimit të nxënësve të shkollës së saj, por edhe të 2 gjimnazistëve. Mësohet se ajo e ka mbajtur të fshet historinë tronditëse për më shumë se 2 muaj dhe më pas i ka treguar gjithçka prindërve, të cilët kanë kryer menjëherë denoncimin. Para trupit gjykues, 2 nga 7 arrestuarit kanë pranuar akuzën e përdhunimit, të tjerët mohuan gjithçka. Megjithatë, gjykata i la në burg të gjithë të prangosurit. Por ky vendim është përjetuar keq nga familjarët. Kjo ngjarje ka tronditur të gjithë qytetin e Kavajës. Prindërit e nxënësve të shkollës 9 vjeçare rilindja shprehen tepër të indinjuar. Ata theksojnë se gjithçka e kanë marrë vesh nga media, ndërkohë që bëjnë përgjegjes drejtorinë e shkollës që nuk denoncoi këtë perversitet. Ende jam shumë i shokuar që kjo ngjarje them se është mbajtur e fshehur edhe nga instancat përkatëse, edhe nga drejtoria e shkollës, edhe nga komisariati i policisë Kavaj. Trupa muslimore duhet kishin dieni për këtë ngjarje, sepse kemi të bëjmë me një vajzë që mund të ketë ardhur në kurshe shumë të thella psikologjike në ambientet e shkollës. Drejtoria e shkollës 9 vjeçare rilindja nuk ka pranuar të prononcohet për ngjarjen që ka tronditur jo pak opinionin publik të qytetit të Kavajës. Vendi nuk ka bërë asnjë përparim nga vjet sa i takon demokracisë. Raporti i Freedom House thotë se Shqipëria mbetet vend pjesërisht i lirë në të njëjtin nivel me vitin e kaluar. Edhe për vitin 2019, Shqipëria mbetet një vend pjesërisht i lirë. Është ky klasifikimi që i bën vendit ton Freedom House në raportin e përvitshëm për demokracinë në botë. Krahasuar me një vit më parë, Shqipëria mbeti në të njëjtin nivel, duke mos pësuar as regres e as përmirësim në renditjen e vendeve të lira. Megjithatë, shqetësues mbetet fakti se përveç Hungarisë dhe Serbisë, ku kritikohet fort demokracia, vendi ynë rrethohet në këtë renditje nga vende me probleme të thella në liri dhe të drejta qytetare, si Tunizia, Bolivia apo El Salvadori. Në të njëjtën situatë ndodhet thuajse i gjithë Ballkani, të cilin në hartën e Freedom House mund ta quajmë me ngjyrën e verdhë. Kosova, Maqedonia e Bosnia-Hercegovina mbeten gjithashtu vende pjesërisht të lira. Serbia ka kaluar nga një vend i lirë në pjesërisht i lirë për shkak të parregullsive zgjedhore, sulmeve ndaj gazetarëve të pavarur dhe mbledhjes de facto të kompetencave jashtëkushtetuese nga ana e presidentit Aleksandar Vučić. Sa i përket Malit të Zi, nënvizohet se presidenti Milo Đukanović vijoi të forcojë pushtetin përreth vetes dhe njerëzve të tij të ngushtë. Në një vëzhgim global, Freedom House vlerëson se demokracia ka pësuar regres dhe se sfidat ndaj demokracisë në Shtetet e Bashkuara po testojnë stabilitetin e sistemit të saj kushtetues dhe kërcënojnë të minojnë të drejtat politike dhe liritë civile në mbar botën. Kurrja në 6 muajt e fundit i ekonomisë italiane pritet që të japë efektet edhe në Shqipëri. Arben Malaj sugjeron që të nisë hartimi planeve nga autoritetet për të mbrojtur vendin nga pasojat e recensionit nga vendi fqinj. Recesioni i Italisë pritet të japë efekte edhe në ekonominë shqiptare. Ekspertët i friksojnë një ndikimi që gushtimi i rritjes ekonomike në këtë shtet do të ketë edhe tek ne për shkak se është ndër partnerët kryesor tregtar ku shkon shumica e eksporteve tona. Arben Malaj, profesor i ekonomisë, thotë se janë 3 fusha të cilat pritet të goditet për shkak të krizës për te Adriatikut, shkëmbimet tregtare, investimet e huaja direkte dhe dërgesat të emigrantëve. Është studiuar që sa më i fortë jetë paritetit tregtar midis dy vendeve, aq më i madh është impakti pozitiv ose negativ që vin nga vendi partner. Arben Malaj thotë se vëmendja kryesore e qeverisë duhet investohet sidomos te familjet e emigrantëve dhe matja e një efekti që do të ketë në Shqipëri kthimi i tyre. Një element i mirë që mund të mbrojë ekonominë tonë është pjesa që eksportet shqiptare drejt Italisë nuk kanë si destinacion konsumatorin italian, por atë europian. Të identifikoj familje që mund të preken nga rritja e varfërisë për shkak të humbjes së një burimi dhe duhet të shikojnë të përmirësojnë çdo mundësi që thith në ekonominë shqiptare në kohë krize më shumë investitorë të biznesit të vogël dhe të mesëm nga Italia. Situata në Itali mund të jetë afatgjatë, sqaron Malaj, prandaj institucionet në Shqipëri duhet të përgatiten për t'i paraprirë pasojave. Fatkeqësisht
situata në Itali ka ardhur në përkeqësim, ka shumë faktorë që kanë ndikuar. Ekonomia italiane ka shënuar rënje për 2-3 mujor me radhë, ku shkaku kryesor është rritja e interesave të obligacioneve qeveritare, të cilat kanë ulur ndjeshëm kreditimin në ekonomi. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni mbar shqiptar më i ndjekur. Ecim më tej me të tjera informacione, korespondenti ynë Idro Seferi ka qenë në fshatin Leran të Luginës së Preshevës, aty ku shqiptarët dhe serbët jetojnë së bashku duke pritur me interes zhvillimet politike. Në mikrofonin e televizionit Klan ata shprehen se varfëria mbizotëron në të gjithë zonën. Për më tepër ne do të ndjekim reportazhin e përgatitur. Ky është korridori 10, një trase e rëndësishme transporti për Evropën. Shqiptarët që jetojnë në pjesën që mund të ngelet në Serbi, thonë se kushtet për jetesë janë të vështira. Në fshatin Leran ndihma nuk kanë dhe subvencione për punë nuk marrin. Nëse shkëmbehen siç thonë, ose të gjithë ose askush, pasi njerëzit i braktisin pronat. Këmbimi kur tjetë këmbim në të buhet për krejt është, jo veç për dikend po, për dikend jo. Serbët këtu fillimisht nuk duan të flasin lehtë dhe ata si bashkëfshatarës shqiptar kanë ikur në fshat rrin ata që nuk kanë shumë zgjidhje. Problemet vetëm sa janë rritur, edhe domethënë nuk kemi pasur zgjidhje, po në rastin më të keq kemi pas migrim popullatës, qoftë shqiptarëve apo të serbëve të këtuit, e as mos flasmi për realizimin e drejtave të tyre. Shqiptarët dhe serbët e presin në ankth zgjidhjen për Kosovën, pasi ende nuk e din se në cilin shtet do të jetojnë pas marrëveshjeve të Brukselit. Pas dite në fshat, para dyqanit dhe kafenesë lagjes rrim bashk. Aty arrim Predrag Trajković, i punësuar herën e fundit në vitin 2003. Tani edhe ai rri me duar në xhepa. Për shqiptarët betohet se nuk ka patur asnjëherë probleme. Kako god da bude në Austra. Nuk kam frikë sido që të vendoset pasi nuk i kam askujt gjë borxh, nuk duhet të vuajnë as shqiptarët as ne. Se më vredu i një më zashë se plashëm. Banorët e këtij fshati të entuziazmuar për të treguar historinë e tyre, thonë se është në rregull që politika të zgjidh problemin, por para kësaj ftojnë liderët të vinë në këtë fshat, pasi kanë shumë porosi, tua thonë në fytyrë. Idro Seferi, TV Klan, Preshev. Shohim tani zhvillimet nga bota duke u ndalur tek një tragjedi e cila ka ndodhur prej rënjes së një zjarri në Paris ku 8 persona kanë humbur jetën, por edhe në Britani 4 fëmijë kanë mbetur viktima të një zjarri në banesë. Të paktën 8 persona humbën jetën dhe rreth 30 të tjerë mbeten të plagosur, si pasojë e një zjarri që përfshiu një pallat në Paris. Flakët depërtuan në katët e sipërme të ndërtesës 8 katëshe rreth orës 1 pas mesnate. Dëshmitarët rrëfejnë momentet e tmerrit. Rreth orës 1:30 u zgjova nga zhurma e zjarfikësve. Mendova fillimisht se ishte një aksident i thjeshtë, por më pas pash një tymtëzi gjigant. Ishte vërtet si një re e zezë. Bilanci viktimave mund të rëndohet më tej pasi disa prej të lënduarve janë në gjendje kritike për jetën. Autoritetet franceze njoftuan se zjarri dyshohet të jetë i qëllimshëm. Policia arrestoi një grua 40 vjeçare me probleme të rënda psiqike. Në gjendje të dehur, ajo po i vinte zjarrin edhe një makinë edhe një koshi plekrash. Në Angli gjithashtu 4 fëmijë humbën jetën si pasojë e flakëve në orët e para të mëngjesit. Prindrit e tyre dhe një tjetër fëmijë arritën të mbijetonin ndërsa shkaku i zjarrit mbetet ende i panjohur. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkë do të shihemi në edicionin e radhës.